Në tunelin e Llogaras pritet që brenda këtij muaji të nisë dhe aplikimi i tarifave duke i dhënë fund periudhës së kalimit pa pagesë. Punimet për vendosjen e sistemit të pagesës tashmë kanë hyrë në fazën përfundimtare, ndërsa këtë të hënë janë zhvilluar edhe testet e fundit për funksionimin e pajisjeve. Kudo janë vendosur kamerat e sigurisë dhe sistemet elektronike që do të pasojnë më pas me tarifimin e çdo mjeti që kalon në këtë aks. Pagesa pritet të nisë nga 100 lek për motocikletat dhe maksimumi do të jetë 5.000 lek për mjetet e tonazhit të rënd. Për autoveturat, tarifa e kalimit do të jetë 250 lek ose 500 lek vajtje dhe ardhje, 500 lek për mjete me karroceri dhe 1.000 lek për furgonët dhe autobusët. Ende nuk dihet nëse do të ketë lehtësi për banorët e zonës, siç është vepruar dhe me banorët e Kukësit në rrugën e Kombit. Tuneli i Llogaras po hetohet nga SPAK pasi ka dyshime që ka pasur shkelje gjatë tenderimit, ndërsa nën akuzë është ish zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, ish kreu i ARSH-s Gentian Gjyli dhe Eralde Lezi, ish drejtori i Drejtorisë së Planifikimit Strategjik dhe Operacioneve.